Një kast artistësh mbar shqiptar bashkohen në Tiranë për veprën Don Giovanni. Tre ditë para premierës, drejtori i Teatrit të Operës dhe Baletit e ka cilësuar atë si operën e lirisë. Për Gjani Cikon, Don Giovanni vjet në skenë për 60 vjetorin e krijimit të këtij institucioni artistik, nga solist mbar shqiptar, por me regji dhe dirigjim të huaj. Zgjedhja e Don Giovannit nuk është një titull i rastësishëm, ose vetëm për të bërë të këndoj Armandoja ose këngëtarët e tjerë të ri. Është një titull që shpreh shumë. Don Giovanni është opera e lirisë, Viva la Libertà. Kështu që kjo opera e lirisë duhet ishte, basi liria është diçka shumë e rëndësishme që kemi fituar ne në këtë periudhë të demokracisë dhe zhvillimit të teatrit të operas. Opera gazmore me dy akte do të vijë mjaft ndryshe nga forma e saj klasike. Në këtë version ka zgjedhur regjizori austriak Christian Papke ta sjellë operën Don Giovanni në Shqipëri. E ndërsa opera është ngritur jashtë kornizave të tradicionales, pjesa klasike dhe e pandryshueshme e saj është muzika e Mozartit, si një ndër veprat më të interpretuara në gjithë botën. Premiera e Don Giovannit është në 18 maj dhe do të rivjet për 4 ditë me radhë në skenën e Teatrit Kombëtar të Operas dhe Baletit.